Reagimi kontradiktore në opinionin serb ka shkaktuar letra e hapur e kryetarit partis Liri dhe Drejtësi, Dragan Dilash, drejtuar ambasadorit Amerikan në Beograd, Christopher Hill, sidomos pjesa në të cilën Dilas shprehet se mbështetjen e Hillit për minerat në Serbi, ai e sheh si një konfirmim të fashethemeve, se ambasadori Amerikan është në listën e pagave të paligjshme të presidentit serb Aleksandar Vučić. Sipas politikanit nga opozita serbe, akoma më e çuditshme është se si ka mundësi që ambasadori Hill nuk i sheh qëndrimet antiperëndimore të zëvendës kryeministrit non grata Aleksandar Vulin, apo deklaratën e kryeministrit se Serbia nuk do ta harmonizoj kur politikën e saj të jashtme me Bashkimin Evropian. Diplomati Srećko Đukić beson se është ambasadori Amerikan në Beograd, përfaqësuesi i dëshmuar i politikës së butë ndaj Beogradit zyrtar. Ai rregullisht vlerëson lëvizjet e qeverisë serbe sikur të ishte në Washington. Ambasadori u dëshmua me politikat e tij më të buta se pambuku, sidomos me zgjedhjet e fundit të vjedhura nga Vučić, deklaroi Srećko Đukić. I pyetur nëse Hilli bën të gjitha këto me kokën e vet, Gjukić theksoi: "Ambasadori nuk do ta bënte asgjë pa miratimin e Departamentit Amerikan të Shtetit. Po cili është qëllimi i deklaratave të tij? E po këtë din edhe Arabella tashmë të famshëm të Beogradit. Lëreni qeverinë në Beograd të qetë derisa të zgjidh çështjen më të rëndësishme ballkanike për SBA-n, që është ajo e Kosovës. Mos e ndroni qeverinë në asnjë mënyrë, pavarësisht nëse zgjedhjet ishin jo demokratike dhe autokratike."